patronazhist të kombit, gardian të krimit dhe varfërisë. Ju faleminderit, patronazhist të partive, ju argat të bindur të politikës së kalbur. Ju faleminderit që keni marrë përsipër rolin e hijeve që ndjekin çdo qytetar të ndershëm, çdo zë kritik, çdo frymëlirje në këtë vend të përkulur nga korrupsioni. Ju faleminderit që me buzëqeshje dhe premtime boshe shkatëruat shpresën për të nesërmen, për të cilën dikur prindërit tanë kanë luftuar dhe për të cilën fëmijët tanë po ikin çdo ditë nga ky ferr që e quani shtet. Ju që monitoroni qytetarët si sigurimsa modern, që i raportoni bindjet, që i klasifikoni si tanët apo të kundërtit. Ju që dini për kë voton gjyqja e Sëmur, por nuk dini ku shkojnë miliardat e zhdukura nga taksat e saj. Ju që njihni çdo derë të varfër për të blerë një votë me një thes miell, por nuk dini të trokisni në derën e drejtësisë. Ju që shitet kombin për një vend pune që nuk ju përket, për një rrogë që është thërrime nga tryeza e hajdutëve që u shërbeni. Për pak lek në xhep, ju vulosët fatin e një populli të tërë. Ju jeni ata që e quani veten patriot, por jeni sklevërit më të mirë të partisë. Jo nga frika, por nga lakmia. Ju që mbani flamurin në ditë feste dhe uleni kokën kur Shqipëria po përdhunohet çdo ditë. Ju faleminderit që na mbyllët dyert, që na larguat nga vendi ynë, që na kthyet në refugjat me diplomë, në emigrant me master, në prindër që flasim me fëmijët tanë përmes ekranit të telefonit. Ju faleminderit që i hapët rrugën pushtetit të pakufishëm të një klase politike të korruptuar, që tallet me ligjin dhe qesh me vuajtjen tonë. Ndërsa ne ikim nga ky vend, ju mbeteni të lidhur me një karrige plastike në një zyrë të errët, me një sket votuesi në dorë, me një buzëqeshje të rreme dhe me ndërgjegje të vdekur. Jeni krenar që jeni në sistem? Atëherë jeni po aq fajtor sa ata që e kanë ndërtuar këtë sistem. Ju jeni arkitektët e heshtur të këtij burgu të madh që quhet Shqipëri. Ju jeni gardianët e varfërisë, të padrejtësisë, të heshtjes së detyruar. Dhe nuk keni më asnjë justifikim. Ju nuk jeni më viktima, jeni bashkëpunëtor. Jeni pjesë e një krimi kolektiv kundër një kombi të tërë. Uroj që çdo buzëqeshje false që bëni në emër të partisë të ju kthehet në një rrudhë dhimbjeje. Uroj që të shpenzoni vitet që vinë nëpër korridore spitalesh, me receta në duar dhe pa shpresë në zemër. Uroj që të prisni ndihmë ekonomike në radhë të pafundme, ndërkohë që ata që u ndihmuat të vjedhin, udhëtojnë nëpër botë me avion privat. Uroj që t'ju mallkojnë fëmijët tuaj një ditë, jo pse i rritet me pak, por sepse i rritet pa nder. Shqipëria do t'ju mbajë mend. Jo si njerëz që luftuan për të ndrequr diçka, por si ata që me vetdije e shitën gjithçka. Do të njiheni si mbështetësit e krimit, si shërbëtorët e pushtetit të PiS. Historia nuk ka mëshirë për tradhtarët. Nuk dua t'ju shoh të vdisni, sepse vdekja është një shpëtim. Dua t'ju shoh të jetoni gjatë, të ndjeni çdo plagë që keni shkaktuar, çdo ikje që keni detyruar, çdo lot që keni shkelur me këpucët e partisë. Dhe kur Shqipëria të çlirohet, të jetë e lirë më në fund, t'ju shohim në cep, në heshtje, me kokën ulur, si hijet e asaj çfarë dikur keni qenë, armiku më i afërt i shpresës.